ndër objektet historike më të rëndësishme në fshatin Zhurt të komunës së Prizrenit, njihet kulla familjes Hoxha, e cila përveç vlerave që mban, shërben si shtëpi për këtë familje. Qysh në ka galzu më herët, une si kum rrinj edhe ata pleshta, se është me te të mbrez, edhe nuk e di kush e ka nishte. Pro, une se kum nishte, baba jam jo, se feri se ka nishte. Mala jo, Gjemalia jo, Sadiki jo, Sadiki jo, Dervishi, Musa, Tek Fezullaj, edhe pala ka nishte, se ka nishte. Me njek historin, me njek historin. Që t'ja ka kullë në Kosovë, bëllim pat vjetër se kjo. Dhe mat vjetër, po t'me të regullune. Një metre e ka zitin të natë atje. Ketë me cement, me qëre që ka. Që me e gurën, së një hekish për ati rësonë që e ka atë. Një metre e ka zitin. Pëngjerët i ka, për te ikra që, që gjithë e ikra, pëngjerët e ikra për shush. Që taj ka, ta të mëllajat ja këmë rritë unë, ja këmë rritë me vlajnë. Ska atëve. Që ta të dhoma t'i ka pas me banjume. Kur jenë da vlazit, atër jenë da kanë shkuar, që kur punë dhe vetë. E bëpës ta mi ka bejt kja shpija këta. Zotri Reshat, së bashku me vëllain e tij, investua në mirëmbajtjen e kullës, ajt sa kishin mundësi në ato kohë, për të vazhduar jetesën me djalin e tij të vogël. Këto se kemi prish, kur e kemi prish, kulli minja kemi e keqvis, se u konë me ata qereminat e ma gjypit i thujshin, me ata qereminat e vjetra që e në konë. Mi përzu me pikë ketë, ja huqëm në kullimin, me vlajnë. Për e ku pare kemi shtinja të e, kur ja qitëm qëtë kullimin që është në këtë drejtës. Për e kemi vendosë na me jetu që tu me djallin e vogël. Ata qërët i kom vlash, kanë shku të rej, kanë e shpijat. Për mi shku të vlash, atë i kanë e shpijat ata. E une me këtë djallin e vogël, ku me ndu me najtu. Që me linë që tu, me bëndarës ma që tu. Me martu fëmijët e vëllë, une me konë shnash me konë që jem. Kom qëfë që tu me martu. Mi po që s'kom hymër atër, në ryshe në rënë kua sistemi jetës, për në rojë ka shumë. Për jemi knaqën, une që tu në qëtë kullin, jemi knaqën. Une e kom dhomën tame, djallë e ka dhomën e vetë. Atë dhomën e mesafire se përdojmë, kemi salonin e kemi poshtë ndër të unë atëve. Nuk shkojmë në altë të iqë gati. Veç arrat që kemi qiti patë arrat ju atëve. Mi tira arrat. A i kujton kohën kër ishte në rini, kur të gjithë banorët e fshatit Zhurt mblidheshin për të festuar dasmat e ahengjit e tjera familjare në këtë kullë. Për familjen ta me vlerë matë mirë ka pasë. Për shemë ku konë kë kulla vetëm këtu, këtë kjo me alla darës pa ti kanë bon këtu. Se s'ka pasë shpija, tash, që nëri se s'ka shpasë shpija tu atë. Në shpija të vogla, dhe këtë darës pa te me allës janë bon, në qatë dhe u monë qatë. Me miqë, me shoke, me kretë. Që ajo konë dhubë me safirëve u konë. Që aty me safirët vinshin, rrishin, kanë jopë, bojshin ma betë, u knashin, ketë me safirët e kojshive aty. Për dhe na me vlavin kërë u bomë atër, u bomë pëntorë, bomë bojsh në tokën, bomë molla, bachën e bachën, më shumë me molla, me qërshia, me arën me konpira, ketë, kungit, misirit, gjëtë natën, mazdarke, në zishin gratë, në pichin, knarësi ka pasë. Një ma u konë, ma fukararo, po ma knarësi, shpirtë nërë u konë. Dhejnë kanë pasë ma shumë.
Me hek une për 3 ditë për bukë, më smarë ko ishia me më po, nuk ka bon vaki. Për dhe une ko ishin kush ku me këm pa ka, s'ka o. Për këtë në njojnë, tash me dorë të dira këtë në njojnë. Këtë për njojnë të fshatit, kam në thonë mirë dita, thajnë mund të areshat, thajnë. Thajnë mirë dita, kush kalon rrugës, këtë tu. Ajo se më lëvdu, po jo i mikon të mirë, të urt i mikon. Si pas 89 vjeqarit, kjo kull është frizuar edhe për mbajtjen e mbledhjeve nga vetë Hasan Prishtina. Hasan Prishtina e ka bu mbledhjen këtu kër e ka bat mbledhjen e dhevit. Me lumën. Si durisht qëtë shpile ka bunë atër. Kërë që u shuri, kërë i kjetë se, i kërë shuë Serbia me e prej. Kërë e prej do për ushtin. Mi për shuri, dule ma i maqen, i ki bi asaj. Të keqët se së një bunë i balë asaj. Dëshira vetme e Zotrill Treshat është që në të ardhmen, edhe nipat e tij të vazhdojnë mbajtjen e traditave shqiptare dhe mos të harrojnë historinë e kësaj kulle.